rikthyer në pjesën e 7 të emisionit për të folur pak për rrjetet sociale dhe ndikimin që kanë ata në jetën tonë, por edhe në shoqëri, që në fakt ne kemi trajtuar këtë temë, kemi thënë për shumë anët pozitive dhe negative që kanë rrjetet sociale dhe në fakt është mirë që ne të përpiqemi të përdorim këto rrjete sociale në të mirë të vetes tonë, duke I përdorur për përfitimet tona dhe jo për të na ndikuar negativisht, por shpeshherë nuk ndodh kështu. Ti si ke marrëdhënie me rrjetet sociale, Visar, I përdor shumë apo je pak më me... Unë jam munduar që ta rregulloj përdorimin e rrjeteve sociale. Jam munduar që ta reduktoj në fakt përdorimin e rrjeteve sociale deri në vitin 2016 ku edhe për shkak të punës u detyrova, në thojza, po edhe kisha një prirje për të blerë një Android dhe që nga I moment kam vënë re që ajo për cilën po I kritikoj atyre që ishte varësia në aparatin celular filloi të më bëjë edhe mua varësi. Tash kjo lidhet edhe me sa hapësirë ke boshën në punë kur je duke punuar, që unë kisha në fakt. Lidhet edhe me kurreshtjen, por pastaj lidhet edhe me faktin që është shumë e aksesueshme dhe nga herë të bëhet edhe vesh. Për shembull, diçka që unë e kritikoj formën që unë mendoj gjërat në lidhje me përdorimin e aparatit celular është fakti që shoh njerëz që sapo përfundojnë punën, tetë orarshe, deri kapin celularin, deri kapin flasin. Tashi, normalisht kur je në orar puni nuk mund të flitësh me njerëzit që do të flasësh dhe e kompenson më pas, por edhe kjo tip varësie kështu nuk më pëlqen hiç sepse po kur njerëzit nuk kishin celular dhe ishin para ishin tetë orë punë, çfarë kanë bërë? Si e kanë çuar rrugën nga puna deri në shtëpi? Pra kjo është edhe një frikë për të ndenjur me veten, që në fakt është problem shumë I tmerrshëm sepse rrjetet sociale ne na japin, po edhe nuk na japin mundësinë që të mendojmë. Duke qenë situata kështu, futemi në vorbullën e përdorimit të tyre siç janë edhe njerëzit e tjerë dhe ulet hapësira të menduarit, duke qenë situata pastaj pa mendime, arrim të kemi problematika globale të cilat ne fatmirësisht po I diskutojmë në ky program dhe shpresojmë që të ketë edhe efekt në njerëz. E në fakt, ndikimi rrjeteve sociale po edhe përdorimi shumë I tepërt I rrjeteve sociale, duke filluar edhe nga vetja ime personalisht, që ne zgjohemi në fakt me telefonin, flemë me telefonin dhe kjo është një gjë shumë negative, sepse gjë e parë që kur havim sytë në mëngjes është që marrim telefonin në dorë ose kur zgjohemi, pra kemi 3 minuta, kemi lënë telefonin, pastaj kemi fjetur dhe kjo është një gjë shumë negative, por që duhet vërtet një vullnet shumë I fort për ta ndryshuar si stil të jetesës. Po kurreshtja për të parë telefonin është si kurreshtja e dikurshme që ne kishim për të parë telefonin. Unë për shembull mbaj mend kur isha unë I vogël, nuk zgjohesha pa e ditur që është televizori ndezur dhe doja të shihja televizor. Nuk më bëhej të bëj asnjë proces pa parë televizor. Këto janë çështje varësish globale që janë efekte negative që ne nuk mund t'i shmangim. Nuk ka ne problem. Ke njerëz të tjerë që lexojnë gazetën në mëngjes dhe pa bërë ushtrime, pa ngrënë në bukë, direkt shkojnë te gazeta. Kurreshtja, dikur, kurreshtja njeriu është pjesë e jona dhe ne nuk kemi se çfarë t'i bëjmë asaj. Ideja është që duke patur parasysh që këta kanë edhe dëmë shumë të vëlla radioaktive këto japin edhe problematika shëndetësore shumë të vëlla, ne në fakt e neglizhojmë këtë pjesë dhe ky është problemi I tmerrshëm. Ne si shteti flemë me telefon dhe zgjohemi me telefon. Një kohë që telefoni është I dëmshëm dhe është bërë për të qëndruar larg, po jo shumë larg, po të paktën jo te shtrati, sepse nuk e kuptojmë që I bëjmë vetes dëm. Dhe pastaj kur kemi sëmundje nuk e dimë se pse I kemi dhe është e vështirë edhe të bëhen analizat e duhura. Prandaj po kuj po ja themi këtë? Brezi jon, brezi më I madh se ne, brezi më I vogël se ne janë pa diskutimisht 100% varur dhe është shumë e vështirë që tulet kjo përgjithje sepse në edhe nga ana teknologjike nuk është se po bëhen përpjekje për ta rregulluar, gjithmonë dalin iPhone 3, gjithmonë dalin shpikë të reja, gjithmonë njerëzit sfidohen për të shpenzuar më shumë, edhe në fakt nuk kanë ndonjë përfitim se morrë ti iPhone-in tjetër dhe I tregove shoqërisë që ke marrë iPhone, cili është përfitimi këtu? Në vërtet, në fakt. Mirë, ne do kalim tek një ndikim që ka iPhone-i, në fakt, iPhone-i, rrjetet sociale në këtë rast
tek shoqëria që janë që është bullizmi kibernetik që përhapet gjithnjë më shumë. E në fakt kjo vjen vetëm nga rrjetet sociale dhe nga aplikacionet të ndryshme. Dhe ofendimi, sharjet, bullizmi në rrjetet sociale është i tmerrshëm. Është i tmerrshëm, por njerëzit duhet të mos i kushtojnë rëndësi kësaj, ta kuptojnë që një pjesë e profilëve janë false, një pjesë kanë agjenda të tjera, nuk ka rëndësi. Po, duhet të bëja fidhje edhe ata persona që ndoshta e japin komente negative që mos t'i japin në për, domethënë në momentin që ti nuk ke asnjë lloj komente të bukur për t'ia thënë dikujt. Shumë dakord jam. Nuk është nevojë që t'ia thuash. Shumë dakord jam me këtë pjesë. Ngarkon veten me negativitet, ngarkon të tjerë dhe e bukura e kësaj është se këta njerëz nuk mund t'i thojnë jetën e vërtetë ose pastaj ka probleme të tjera. Te këta fshihen pas ekranit dhe i shkruajnë aty. Kurse në jetë vërtet, nëse ju shpenzoni kohë nga jeta juaj për të folur për një person që as nuk e njihni mbi të gjitha se si është ai personi në të vërtetë, vetëm duke parë një video ose një foto ju komentoni negativisht gjë që është shumë e shëmtuar. E në fakt ndikimi rrjeteve sociale është ka ndikime në fakt shumë të mëdha kohë të fundit, siç e përmendëm edhe varësinë që shpresojnë në fakt të reduktohet sa do pak. Edhe shumë efekte të tjera negative. Që teknologjia nuk po e bën të mundur që të rregullojnë, po shpresojmë që ne të ndërgjegjësohemi dhe t'ia dalim mbanë lart diku. Edhe sigurisht që rrjetet sociale, siç e kemi përmendur edhe më herët, ti përdorin vetëm në gjëra pozitive dhe në përfitimet tona personale. Mirë, ne kështu vendosëm të cekim sa do pak këtë lloj teme, do të trajtojmë sigurisht në hapësira të tjera të emisionit. Ndoshta edhe me specialistë të fushës, por edhe në aspektet dhe drejtimet të ndryshme të pjesën e rrjeteve sociale. Ne sigurisht do shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer në pjesën e 8 të emisionit me një temë shumë interesante për sa i përket shpenzimeve. Pra, ku shpenzojnë më shumë burrat dhe gratë dhe cilat janë ato gjërat specifike që i bëjnë burrat ose gratë shpenzimet. Kështu që na ndiqni dhe mos e humbisni.